Finalizohet operacioni policor i koduar Matrix për parandalimin e një ngjarjeje të rëndë kriminale. Operacioni zhvilluar nga strukturat për hetimin e krimit në DVP Koç në bashkëpunim me komisariatin e policisë Koç. Qarkullon të jarmatosur dhe gati për qitje, vjet në pranga 26 vjeçari me precedent të mëparshme penal në fushën e krimeve kundër personit. Procedohet penalisht në gjendje të lire dhe një shtetas tjetër për mos kallëzim krimi. Sekuestrohet arma e zjarrit, pistolet dhe krori me fishek në të. Strukturat e sektorit për hetimin e krimit në drejtorinë vendore të policisë Koç, në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë Koç, bazuan informacionet e marra në rrugë operative se një shtetas që kishte dalë muajt e fundit nga burgu, dyshohet se do të kryente një vrasje me pagesë, kanë finalizuar me sukses operacionin policor të koduar Matrix, si rezultatit të cilit u bë kapja dhe arrestimin e flagrant si shtetasit K.A. 26 vjeç banues në Koç për veprën penale mbajtja pa lejë dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe i municionit. Shërbimet e policisë fal koordinimit të veprimeve kanë bërë të mundur lokalizimin e 26 vjeçarit në lagje numër 14 në Koç. Ky shtetas apo ka konstatuar se ishte nën ndjekjen e policisë, është përpjekur të largohet me shpejtësi dhe kanë nxjerrë nga brezi armën e mbushur, të cilën e ka hedhur në një kosh në anë të rrugës. Arma u sekuestrua nga shërbimet e policisë në cilësinë e provës. Gjithashtu procedua penalisht për veprën penale mos kallëzimi krimit, një 17 vjeçar që në momentin e kapjes ka qenë i shoqëruar me shtetasin KA. 17 vjeçari dyshohet që ka pasur dijeni se shtetasi KA mbante me vetë armë zjarri. Vjen puna intensive për sqarimin dhe dokumentimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje, të cilat për arsye timore nuk i bëjmë dot me dije. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Korçë për veprime të mëtejshme. Personi arrestuar në Korçë quhet Klajdi Aslani.